Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin ton, të për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një oftimet e videove tona më të reja. Falimin deri! E pa besueshme, një këti thanë se vajza nuk do tjetoj, por i ndodhë mërkullia. Edhe pse mje këtë nuk i dhan shpresa, një banorin nga funaj e lbasanit, ka bërë mrekulli. Vajza u identifikua me leukemi, Mjekët në Shqipëri më thanë se nuk bëhet, atër e nisa për në Greqi. E mjekuan, por edhe atje e u dorzuan. Më kishin hequr gjithë të shpres, më thanë mere dhe coj në shtëpi. Veli Dika tregon se pikërishtat herë kur mjekët i hoqën shpresat, nisi beteja e ti. Thash, do të hy vetë kësaj pune. Nisa terapin si pas më njërësime. Meret me menë se sa u dëshpëruam. E mora dhe e sola në shtëpi, për nuk o që a dorë. Kombinova mjekimet me ilace që më kishtë dhënë në mjekët, me kurën populore të produkteve të bletës dhe me besimin në zotë. Shëndeti i vajzës sa vinte dhe përmirsohej, vazhdova kështu për disa muaj, dherisa së mundi e kopshme u largua nga trupi vajzësime. Më pas, a i nuk e ka dërguar vajzën në asë një mjekë. Nuk e dërgova më për as një analiz. Ajo u bë shumë mirë, u bë shëndechme dhe vazhdoj jetë normalisht. Banori vazhdoj më tej regimin e ti. Më pas se martova dhe ajo tash më ka fëmi. Punon me bashkëshortin e saj në Itali. Të gjithë këtë mrekulli, veli dika ja dedikon bletve. Gjithë të mrekulli ja detikoj mizës e bekuar. Nuk ka si bleta që të komunikosh me ato, duhet të jesh edhe i pastër në shpirt, dhe ato na shpërblyen. Bleta është fiksimi i jetës sime. Ai kujdeset çdo ditë për koshorët e mbetura. Kan krijuar një miqësi të patreguar dhe po i shton sërish nga dita në ditë.